në fillimet tona. Ishte muaj i parë që rëndësika, por ke flirtu me një vajzë në tavolinë që e kam pas në kraun tim të djathtë, dhe ti e di shumë mirë. Nuk e mbaj mend emrin. Manush ishte kënaqësi që ndodheshim këtu. Jo, e di çfarë ishte, sepse donte më po xheloza. Po ja, ka të dalë, kështu që nuk. Unë nuk e mbaj mend këtë gjithsesi. Mbaj mend kë shpirt. A ka pasur ndonjëherë një moment që ke menduar se lidhja jonë mund të shkojë drejt fundit? Nëse po, pse? Po, ka pas momente. Ti e di që ne jemi një çift që zihemi shpesh, edhe pse duhemi pafund. Tani, me vërtet me unda, nuk e kam mendu në i herë, po ti e din që kam thënë, e di që ka bol, nuk duroj mu se i ka. Por që në të vërtet, jo, tamam, jo. Nuk e mendaj. Po ku do shkosh ti, bëj? Ha, që ishte? E vërtet apo gënjeshtër? E vërtet. Gënjeshtër. Jo. Zëri do të ndaj mëndje. Êshtë konfuz. Tani jam unë. Oke. Hajde. Tani këtu, do e kesh punën... Vjegate, cila është moderatore më e mirë, Fioralba apo Nevina? O, zë. Dijo, është se cila, për të mos qenë klishe, se cila është shumë e mirë në gjënë vetë, por absolutisht janë të dyja profilë të ndryshme dhe të dyja shumë të mirë. Bravo. Gënjeshtër. Mund të amendosh ti, por jo unë. Hajde. Dhe shkojt e pytja fundi që është, nëse do ikja unë nga e djelë,